është regjistrimi I biznesit, procedura që është kthyer në gangrenën e supermarketëve, është edhe një nga kërkesat kryesore që kompanitë kanë bërë prej kohësh. Ndryshimet që po bëhen në ligjin për qendrën kombëtare të regjistrimit do të lehtësojnë biznesin në raport me administratën tatimore, u shpreh zëvendës ministri I zhvillimit ekonomik Ervin Mete gjatë prezantimit të këtyre ndryshimeve në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë. Me ndryshimet që janë bërë në ligjin e procedurave tatimore, qoftë ato që lidheshin me sistemin dhe specifikisht ato që lidheshin me statusin, me kalimin e statusin pasiv apo të regjistrimin, së pari adresohet ky problem që kalojnë në pasiv nga administrata tatimore një pjesë atyre bizneseve që nuk janë aktive, komunikimi në përmjet sistemit të ritatimor dhe sistemit të QKR-s është shumë më I thjeshtuar tashmë për të evidentuar detyrimet, është vendosur detyrimi 30 ditor që në qofë ata nuk thejnë përgjigje që QKR-ja vepron automatikisht. Lidhur me këtë, deputeti I Partisë Demokratike Florion Mima kërkoi që të ketë një amendim të posaçëm në lidhje me procedurat e çregjistrimit. Mund të bëni një amendim të themi të pjesës së çregjistrimit, vetëm për personat fizikë, sepse e di që pjesa tjetër është shumë e komplikuar dhe do kërkoj reforma më të thella se kaq. Po të paktën për çregjistrimin, të themi çregjistrimi nga QKR-ja është përfundimtar dhe me të pushojnë të gjitha aktet e tjera administrative të lëshuar nga trupat tjerë që e ngarkojnë me një gjejnë vetë formulimin, për të themi që personat fizikë, atë që ne quajmë zhargon umbyllën, me mbylljen e tyre ke ju, përfundon gjithçka tjetër. Natyrisht që kërkon një studim të plotë. Ne po, mund të japim detyrimin Ministrisë Zhvillimit të Ekonomisë dhe Tregtisë bashkë me Ministrinë e Financave që këtë çështje ta adresojnë me ndryshimin ligjor brenda 6 muajve të parë këtij viti. Aktualisht, një biznesi zyrtarisht I duhen 6 muaj kohë për të çregjistruar aktivitetin, por në fakt, kjo procedurë zgjat edhe me vita.